Përshëndetje nga Sezon Dekor. Jemi duke prezantuar një set me 3 tavolina prej druri. Seti tavolinave gjashkëndore, të punuara me drushe kullor natural, dhe në pjesën e sipërme të tyre, me efekt qimetrie. Tavolina janë në 3 përmasa të ndryshme. E para, ka një lartësi 25 cm dhe një diametër 50 cm. Tavolina e dytë ka një lartësi 35 cm dhe diametër po 50 cm. Dhe më e larta është në lartësi 45 cm dhe diametër 50 cm. Këto tavolina janë mjaft të përshtatshme për të përdorur si tavolina mesi ose si coffee table. Për t'i porositur, klikoni linkun më poshtë.